ky është një dokument i ZPS-s që fatkeqësisht nuk u transmetua, nuk u tregua dje. Megjithatë, ky është një marrëveshje nga anëtarët e FARC-ut dhe të UÇK-s që të bashkonin forcat. Dëgjuam dje shumë informacion lidhur me UÇK-n që luftonte LDK-n dhe se LDK-ja ishte pjesa e në thonjza kundërshtarve që UÇK-ja ishte pastyre. Por FARC-u është krahu ushtarak i LDK-s. Ata po përpiqen që të bëhen pjesë e LDK-s, pra e kësaj dorës së zgjatur të LDK-s, ndërkohë që përpjekja pra është që të bashkohen të dyja këto njësi. Në qoftë se do të shikojmë individët që ishin të pranishëm në takim, dhe bëhet fjalë për datën 2 nëntor 1998, ndërkohë themi që zoti thashë është kaq e rëndësishme, ndërkohë që zoti thashë s'ka qenë fare në takim. Çfarë mund të ndihmonte? Pra kush do të merrte vendimin? Dhe persona që ishin antarë ose pjestarë të kësaj të ti takimi ishin Adem Demaci, Bujar Vukosh, një përfajsues e UÇK-s edhe një tjetër përfajsues e LDK-s. Pra as nuk përmendet fare, as i thash fare, pra nuk mendohej, as nuk perceptohej që ishte një vendimmarrës i rëndësishëm ose një person që ata duhet ta identifikonin në mënyrë që të mund të krijonin këtë lloj unifikimi të UÇK-s. Dhe pse është kështu? Është shumë e qartë sepse sipas përgjegjësisë komandës dhe kontrollit për operacionet e luftarake në terren, Hashim Thaçi nuk kishte absolutisht asnjë lloj përgjegjësie. Kush është personi në UÇK që duhet ta miratonte këtë? Kush është personi i parë i kësaj liste? Ju lutem transmetoni edhe një herë diapozitivën. Personi i parë në listë është Adem Demaci, nuk është as Hashim Thaçi, as kush tjetër, është Adem Demaci. Adem Demaci ishte personi që duhet të pajtohej me faktin që FARC-u dhe UÇK-ja gjatë kohës operative të kaq shumë gjërave që u përmendën nga ZPS-ja atje, zoti Demaci nuk u përmend asnjëherë në diskutimet e tyre, nuk u diskutua si një ndër personat kryesor të UÇK-s. Edhe një herë të vetme nuk e përmendën. Se u komentua dje nga ZPS-ja se qeveria përkohshme e Kosovës erdi në momentin që ishte një vakum pushteti, dhe se qeveria përkohshme e Kosovës me zotin Thaçi si ta ashtu quajtur kryeministër, po përpiqej të merrte nën kontroll Kosovën. Kjo s'është as pak e vërtet, as nga ana faktike, as nga ana ligjore. Ajo çfarë është e qartë është, vjen me diapozitivën tjetër, pra ajo çfarë është e qartë është që UÇK-ja nuk ishte kompetenca policimi, as UÇK-ja dhe as një organizat tjetër shqiptare kosovare nuk ishte kompetencë ligjore që të funksiononte si forcë sigurie. Prezenca civile dhe sigurisë unikut nuk qëndroj më njanë dhe në qëse për shumë do shikëm seksion 1.1 të regulore së unikut, të deklarohet që të gjithë autoritetet ligjore, legislative dhe ekzekutive sajta konë Kosovës, përshirë dhe administratën dhe gjyqësorin, i jepen unikut, kështu që qeveria përkohshme Kosovës nuk kishte absolutisht asnjë lloj kompetence për të arrestuar, për të futur në burg, apo për të bërë akte të tjera ligjore. UÇK-ja ishte një forcë e cila guerrile, pra nuk bëj fjalë për një forcë të organizuar, por bëj fjalë për një grup njerëzish, një grup vullnetarësh që kishte si qëllim që t'i përgjigjeshin regjimit serb. Domethënë bëj fjalë për vullnetarë të cilët mbrohen me njëri tjetrin në mënyrë që të mbrohen fshatrat e tyre.